Shikues nderuar, përshëndetje dhe mirë se erdhët në emisionin tonë të sotëm, Shëndeti në Fokus. Sot do të flasim për një tjetër temë, do të fokusohemi tek osteoartritet apo patologjitë apo smundjet të ndryshme që lidhen me dhimbjet e kyçeve. Para se të kalojmë te ftuarin e sotëm, ndjekim një instant dhe rikthehemi sërish në studio. Osteoartriti është një sëmundje degenerative që zhvillohet gradualisht me moshën, duke sjell dëmtime në nyjet e trupit, ku më shpesh preket gjuri dhe nyjet e këllkut. Sipas OBSH, llogaritet që 10 deri në 15% e popullatës mbi 60 vjeç vuajnë nga osteoartriti, ku gratë preken më shumë se sa burrat. Në SBA llogaritet që rreth 30.8 milion persona të rritur e kanë të zhvilluar osteoartritin, ku në moshat nën 45 vjeç preket rreth 2% e popullatës, ndërsa në moshat mbi 75 vjeç preket rreth 80% e saj. Shpeshtësia e kësaj sëmundje po rritet ndjeshëm për shkak të rritjes së jetëgjatësisë mesatare të popullsisë, ku sipas Kombeve të Bashkuara, në vitin 2050 pritet që rreth 20% e popullatës në botë të jetë mbi 60 vjeç. Kjo do të thotë që numri i personave me osteoartrit do të jetë relativisht i lartë, duke bërë që edhe kostat shëndetësore dhe ato sociale për trajtimin e tyre të jenë të larta. Një tjetër faktor i rëndësishëm që ndikon në zhvillimin e osteoartritit është edhe obeziteti apo mbipesha, e cila vjen për shkak të dietave jo të shëndetshme që konsumohen çdo ditë, si dhe mungesës së aktivitetit fizik. Megjithatë, mjekësia sot ka evoluar dhe është në gjendje të jap zgjidhje këtij problemi, falë zhvillimit të teknikave të reja të trajtimit që bëjnë të mundur rikthimin e funksionit normal të kyçit të prekur, duke përmirësuar ndjeshëm edhe cilësinë e jetesës së pacientit. Atëherë jemi rikthyer sërish bashkë. Me mua sot është doktor Ilir Hasmuça, kirurg ortoped. Doktor, përshëndetje dhe mirë se erdhët. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Kënaqësia ime. Atëherë doktor, do ta nisim këtë bisedë me një përkufizim të përgjithshëm. Ç'është osteoartriti? Vërtet është që në hyrje ne pam, domthonë, ju e përmendët që do flasim për osteoartritet, por kam përshtypjen që shumë pak janë ato që e kuptojnë se për çfarë do flasim, thjesht duke dëgjuar termin. Termi po është term mjekësor. Duke qenë se jemi detyruar fillimisht të themi një përkufizim mjekësor, pavarësisht se pjesa më e madhe nuk do e kuptoj, po jemi detyruar ta themi dhe pastaj do mundohemi që ta shpjegojmë me fjalë të thjeshta që edhe njerëzit që na shohin nga jashtë, të kuptojnë se për çfarë bëhet fjalë dhe edhe të kuptojnë realisht kanë apo s'kanë një problem të tillë dhe si mund ta menaxhojnë dhe si mund të japim disa këshilla, disa orientime se ku të drejtohen dhe të zgjidhin një problem që mund të kenë. Në termë mjekësor, osteoartrit kuptojmë një smundje progresive degenerative të artikulacione, ose më mirë të kyçeve. Fjala osteoartritis, kjo përpashtesa itis mrapa, ne në mjekësi konsiderojmë inflamacionin, ose termin popullor, po themi pezmatimin e kyçeve. Mirë po, për të kuptuar realisht këtë konceptin e kësaj, për cilën po flasim, duhet të kuptojmë që kyçet ose artikulacionet janë struktura që përbohen, po themi, nga minimale nga dy pjesë kockore. Pra që bashkohen në një të vetëm që bëjnë lidhje dhe formojnë lidhje ato nyjet më mirë dhe këto pjesë kockore në fundin e vet kanë sipërfaqe artikulare, themi ne, sipërfaqe kërcore që bashkë me të likidin artikular bëjnë të mundur ato lëvizshmërinë, nuk lejojnë fërkimin, pra ulin fërkimin. Gjitha këto janë element fiziologjik normal të një kyçi. Në këtë rast sipërfaqja artikulare është ajo që preket. Sipërfaqja artikulare është ajo që preket, që dëmtohet, që zbutet, që entet, që dhem pastaj mbrapa nuk lejon lëvizshmërinë e kyçit dhe në këtë moment fillon dhe gjithë problemi i personit që vuan nga kjo patologji, po them. Po. Cilat janë disa prej grup moshave më të prekura? Janë, po themi, shfaqet më tepër me rritjen e moshës apo edhe në moshat më të heshme, po themi 30-40 fillon problematika. Përgjithsisht besoj që sot duhet të flasim më shumë për osteoartritet traumatike, sepse osteoartritet ose këto pezmatimet e kyçeve mund të jenë edhe me natyrë inflamatore, themi ne, ose edhe infeksioze. Që është gjë tjetër, reumatizmale është, për cilën ne nuk do flasim sot, por mundohemi të flasim pak për pjesën, po për pjesën e osteoartriteve traumatike. Moshat që preken më shumë realisht janë moshat e mesme dhe moshat e tretë. Jo se moshat e reja nuk preken, por duhet dim diçka para se të kuptojmë pse preken më shumë këto mosha
dhe jo moshat e reja, është fakti që e fiziologjisë së trupit tonë. Duhet dim që gjithmonë trupi jonë, sidomos pjesa e kyçeve, është në ekuilibër absolut ndërmjet fenomeneve të rigjeneruese dhe fenomeneve degeneruese që ka organizmi jonë. Gjithmonë kemi dëmtime dhe riparime nga ana e trupit tonë. Moshat e reja, elementi rigjeneruese është gjithmonë më i fuqishëm. Pra nuk lejon që të kalohet e pjesa degeneruese. Vjen në moshat e mesme dhe moshat e treta që kjo fuqi rigjeneruese bie dhe nga ky ekuilibri që ishte në favor të rigjenerimit, domethënë kalon në favor të degenerimit të rast dhe ai dëmtim që ndodh dhe ka të pamundur që të riparohet i gjithë dhe formohet një rreth vicioz i themi ne, i cili nuk arrin asnjëherë që të riparohet dëmtimi që është. Dhe ky dëmtim pason një dëmtim tjetër. Pra dëmtohet sipërfaqe artikulare, pastaj poshtë sipërfaqe artikulare pjesa kockore, pjesët kockore fillojnë fërkohen me njëra tjetrën. Kjo fillon e ejtet, kemi dëmtim kockor, dëmtimi kockor pastaj nuk arrin të regjenerohet siç duhet edhe është një zinxhir që vazhdon. Dhe nuk ndërpritet, ky është problemi. Sa i përket shkaqeve, cilat janë disa prej shkaqeve më të shpeshta që hasen? Një nga shkaqet kryesore, siç e përmendëm më parë, janë traumat e vazhdueshme. Që do thotë, njeriu gjatë jetës vet, për sa kohë që ecën, lëviz, është aktive, gjithë me radhë, patjetër që do psojë trauma, qoftë duke u rrezuar, qoftë duke godit diku. Të gjitha këto realisht krijojnë mikrodëmtime atyre sipërfaqe artikulare, po që lën disa pasoja me kalimin e kohës, të cilat krijojnë këtë rrethin vicioz pastaj. Dhe kjo është një kryesorja. E dyta pastaj është obeziteti mbi peshë. Ka njerëz që me kalimin e viteve marrin peshë, mirë po sa më shumë peshë të merret, kyçet, sidomos kyçet kryesore, po themi këllku, pra në gjuhën popullore ose koksa femorali, pra është pjesa ku femuri edhe legeni ose bacini bashkohen. Kjo është një artikulacion më të madhe, bashkë me artikulacionin e gjurit. Pra këto janë dy nga artikulacionet ose kyçet që preken më shumë, për shkak se janë ato që kanë atë peshën dhe presionin më të madh. Prandaj edhe obeziteti ose mbi pesha ndikon drejt për drejt aty. Pra këto të dyja janë më kryesore, plus edhe plakja. Pra plakja nga mosha, konsumimi nga mosha. Po. Ju e përmendët pak më herët për dhimbjen, po themi pjesë e simptomatikave tjera kush mund të jenë? Normalisht ne përmendëm kështu gjithë përgjithshme, tani të bëj një rezume kush është klinika tipike një osteoartriti traumatik, sidomos te moshat, tha moshat e mesme dhe moshat e treta që moshat më të avancuar. Shenja klinike tipike është dhimbja e kyçit. Pra personi në momentin që vjen thotë kam një dhimbje shumë të fortë të kyçit, nuk arrit të bëj ato lëvizje të cilat unë jam mësuar të bëj normalisht. Kjo është e para. E dyta është edema ose etja e kyçit. Pra një kyç i cili është edematos, ti unë si mjek, gjithë mjekët e tjerë, në momentin që ai vjen në ekzaminim në vizitë, në momentin që ti e prek me dorë, ti shikon që e para ke një kufizim lëvizjeve, që ne i themi ngurtësim të kyçit. Të kyçit po. Që është një shenjë tjetër, po kemi edhe edem, pra kemi etje të kyçit. Në momentin që e prekim, shohim që kemi një edem. Dhe elementi katërt klinik është humbje e funksionit kyçit. Domethënë, pacienti ka të pamundur që të bëjë të njëjtin aktivitet që bënte më përpara. Pra, me një përshkrim të shkurtër, dhimbje, etje, ngurtësi mëngjesore ose gjatë ditës dhe humbje funksionit. To janë kjo katërshja tipike e shenjave klinike që ka një osteoartrit, po themi. Përveç po themi artikulacioneve që thatë të këllkut dhe të gjurit, preken artikulacionet tjera të dorës, të këmbës, apo nuk janë më të rrallë? Praktikisht preken të gjithë artikulacionet që ka organizmi jonë. Unë përmenda këto të dyja, sepse këto janë ato që vuajnë më shumë nga kjo osteoartriti. Mirë po, osteoartritet përgjithsisht, po ti diskutonim në vijat përgjithshme, do fusnim edhe osteoartritet inflamatore, siç është artriti reumatoid, i cili prek sidomos kyçet e gjishtrive. Gjithmonë, ose
kemi disa lloje, kupton, pra ose gutozi, artriti gutoz nga guta, grumbullimi i acideve, acidit urik nëpër artikulacione, kupton? Përgjithsisht pjesa e kyçit të këmbës poshtë ose gishtrit poshtë. Kështu që, domethënë, është temë shumë e gjerë realisht, po e rëndësishme është të kuptojmë në vjet përgjithësime parimet, edhe të kryejmë një farë ide se për çfarë bëhet fjalë dhe edhe se si mund ta menaxhojmë deri diku, se nuk është se tham falë që përndërpes, tham që po flasim për patologi kronike, dhe që riakutizohet, që dopsohet, shfaqet, tërhiqet, tërë pasere, dhe është gjithka që nuk shpëton. Përmendet pak më lartë pjesën e artritëve reumatoide, për shkak të reumatizm që e një në gjuhën populore. Po themi një person normal, po themi i cili ndjen dhimbje kyçe, duhet të dyshojë se mund të ketë këtë smundje artrit reumatoid apo mund të jetë? Shiko, përgjithsisht e para gjë që duhet bëjë një person, një pacient po themi që ka këtë lloj problemi është që të përjashtojë po themi ato shkaqet e zakonshme. Më të shpeshta. Po themi, pyetja e parë që ne bëjmë kur vjeni dhe ore, ke pësuar një traumë kohë të fundit? Je goditje rrezu. Dikush thotë, unë po luaj futboll, godita gjurin, godita pjesën e legenit, ose dikush tjetër thot po ecja, godita komodinën, do të gjëra shumë banale, po ka raste njerëz që njerëzit nuk i mbajnë mend. Po nuk mbajnë mend thot, ka fillu kështu. Pa pritur. Do të thon, përjashtojmë këto dhe pastaj me ekzaminime bëjmë diagnozë diferenciale, do sepse normalisht duhet i vendosim një emër asaj. Do të thon, siç kemi në emrin unë Ilir dhe ti Genti, do normalisht do i vendosim një emër. Emër dhe mbiemër, se emrin mund ta kesh, por duhet të mbiemri që bën diferencë. Për sa i përket diagnozës, si bëhet po themi diagnoza këtyre smundjeve? E para gjë është kuadri klinik. Pra thonë ajo rezumeja klinike që ai vjen me dhimbje akute, po themi që deri dje ishte mirë e bukur dhe të nesërmen mbas një pune të rëndë fizike që ka bërë, po themi. Ka bajt një peshë ose ka qenë duke bërë punë të shtëpia. Është përplas, është rrezu diku, domethënë. Ai vjen të nesërmen thotë kam ose mbas 2-3 ditëve, ose mbas një jave, kupton, mbas ai ka menduar ta menaxhojë atë vetën në shtëpi. Të jep të kuadrin klinik që përmendëm më parë me dhimbje, me etje, me ngurtësim të kyçit, me pamundësi për ta përdorur siç duhet. Por shoqëruar edhe me një histori të vjetër të shfaqjes së këtyre fenomeneve, kjo është hapi i parë që mua si mjek më bën të dyshoj që ky mund të ketë të problem. Diagnozën përfundimtare realisht e bën ekzaminimin imazhinik. Një grafi e thjeshtë e gjurit ose e legenit ose çfarë do lloj të kuptojmë po flasim, deri diku na jep një lloj orientimi sepse shikojmë hapësirat artikulare, sipërfaqen artikulare, praninë e osteofiteve. Osteofitet janë formimi i ri kockor, jo normal kockëzim që dalin në periferinë e artikulacioneve, që njerëzit gjumë popullore nga e thënë kanë dalë disa sqepa, thotë aty të nuk është normal, është kyqohet osteofite, më thënë, për shkak të këtyre procese inflamatore të herë pasershme që kanë avancuar me kohën. Pastaj mund të bëjmë një skaner, mund të bëjmë një rezonancë magnetike, do të thonë, por që me një grafi të thjeshtë, normalisht ne arrim të kuptojmë, duke pas parasysh edhe moshën, ku jemi pra tre element, mosha, po themi, gjinia, mashkull, femër, puna që ka bërë, historia profesionale, historia familjare, dhe ekzaminimi imazhinik që po themi, mos themi pastaj që edhe për një po themi, ekzaminim laboratorik, po themi, një analizë gjarë komplet, për të pa nivelin e ruazave të bardha, nëse kemi inflamacion, një eritër sendiment, një PCR, këto janë detajt teknikë që nuk është se në ndimojnë shumë punë, po, pjesësi, kjo është paka shumë mënyra se si mund vendoset një diagnozë një osteoartriti. Po, në eksperiencën tuaj personale, pacientët më shpesh po themi vinë në momentet akute sapo në rastet po themi të traumave apo e neglizhojnë po themi lënia 2-3 ditë për të thënë. E vërteta është që do të them në mjekësi e mbaj mend të postulatin, thuhet që ketë një trajtim suksesshëm janë dy pjesëmarrës po themi dy elementë shumë të rëndësishëm. Është mjeku, është dhe pacienti. Mjeku të ngelet njohuritë shumë të mira mjekësore dhe mënyra se si ai do strategjia që do hartoj për trajtimin. Për ta ndjekur. Ndërkohë që 50% që i dytë takon kulturë shëndetësore pacientit. Fatkeqësisht vëre që kultura shëndetësore jona përgjithsisht, domethënë shumë e dobët.
që thot njerëzit fillimisht nuk e kanë këtë konceptin që në momentin e parë që ka një problem, thot do shkoj direkt te mjeku, do të marr këshillat që më thotë ai. Fillimisht fillon me po themi me ato njohuritë e veta, kur e shikon që e ka të pamundur që ta dominoj këtë problemin që ka me njohuritë e veta, atëherë thot po drejtohem te mjeku. Dhe përgjithsisht vin o mbas 2-3 ditëve, o mbas një jave, o mbas një muaji, sepse po flasim për një problem kronik të riakutizuar. Po, edhe një pikë e rëndësishme këtu është po themi një pacient i cili mbasi ka pasur traumë, po themi ka goditur në rastin ton konkret, po themi gjurin, ka entje, dhimbje etj., nuk drejtohet tek mjeku, po themi përdor metoda popullore, disa thon duke e mbajtur me kompresa të ngrohta, domthonë gjëra të ngjashme, si vlersoni? Kjo ishte pyetje shumë e bukur në fakt, sepse është diçka që e hasim përditë, sidomos në shërbimin e urgjencës. Dolim pak nga tema realisht, sepse po flasim diçka akute, siç është për shembull trauma e gjurit ose e kyçit të këmbës poshtë ose çdo pjesë e brylit e çdo gjë tjetër. Njerëzit kanë gjithmonë tendencën, është pa ne po them kultura shëndetësore është shumë e dobët. Kanë gjithmonë tendencën që në momentin që vriten, e para gjë që i shkon në mend është o fërkime me çfarëdo lloj gjëje të mundshme. Unë me shaka them që nuk lejohet fërkimi me asgjë, me asnjë nga asortimentet me cilat mund të bëjmë sallatën, po themi me vaj ulliri, me kështu gjërash. Njerëzit kanë tendencën gjithmonë fërkim me vaj ulliri, kompresa të ngrohta, absolutisht gjëra që janë më vërtet çuditshme ku i xhon. Ndërkohë që kjo kërkon gjithmonë të kundërtën e asaj, po flasim për një proces inflamator pesmatim, po flasim për rritje të nxehtësisë lokale aty brenda. Pra me terma shumë popullor po flasim që gjuri po zihen, po themi, kyçi po zihen nga procesi inflamator. Në momentin që ky po zihen nga procesi inflamator dhe ti e vendos prap borsa të ngrohta, domethënë është sikur të fikësh zjarrin me zjarr. Domethënë ndërkohë që duhet fikë me të kundërtën. Prandaj gjithmonë është ky problemi me njerëzit. Domethënë është kjo kultura shëndetësore, prandaj ne jemi detyruar ngaherë që të japim ca këshilla që sidomos për shkak të traumë duhet edhe çdo proces inflamator. Immobilizim po themi kyçin qetësi absolute. Po e palëvis. Kyçi në lart pak më lart se ç'duhet, me qëllim që ajo pjesa e hetur të largohet. Të largohet, po. Po themi me borsa me agull, do të thonë është po themi është medikamenti më i mirë në këtë rast. Para se të përdorim gjë tjetër. Pak a shumë për sa i përket trajtimit, cili është po themi protokolli apo metodika? Protokolli i trajtimit realisht. E vërteta është që po flasim për diçka që është kronike dhe që riakutizohet, që do thotë që kronika ka i problem, realisht, që është vështirë që të ketë një shërim përfundimtar. Një stabilizim, po themi. Shërim përfundimtar. Ti mund të arrish një lloj ekuilibri, por nuk e shëron dot përfundimisht, është një proces i pakthyeshëm. Që vazhdon. Ti thjesht mund ta mbash në kontroll. Trajtimi realisht fillon me ndryshimin e stilit jetese praktikisht. Në parë gjë që i thuhet personit është ka mundësi të bish pak në peshë, qoftë edhe 1 kg, qoftë 200 gram, 300 gram, mjafto bjerë pak në peshë. Çdo peshë që ikën nga trupi i pacientit, normalisht është në të mirë të artikulacionit. Një. Është i plus, po. E dyta, domthonë ka mundësi që të mos bësh punë të rënda, punë të rënda fizike, po themi qoftë mbajtjen në peshave, ngarkesa në shtëpi, ne harum të themi që njerëzit që vujnë më shumë nga kjo janë njerëzit që bën që kanë pas edhe profesion punë të rënda fizike, kupton? Kjo ka ardhur me kalimin e kohës. Ka mundësi që të ushqemi mirë, po themi të ushqemi shëndetshëm me perime, zërzavate, fruta për të marrë po themi kalorazhin e nevojshëm. Kalorazhin e nevojshëm. Pastaj mënyra e trajtimit të medikamentos fillohet gjithmonë. Do të fillohet me antiinflamatorë themi ne. Antiinflamatorët janë barna që ulin këtë inflamacionin të pasmatimit. E dyta është përveç barnave antiinflamator që mund të jenë nga më të lehtë deri tek më të rëndët në përdorim, është edhe përdorimi i disa, domethënë ato që përmendëm pak më parë, borsat me të ftohta, artikulacioni ose gjymtyra të ri pa qartë, nuk lejon këto fërkimet me ujë të ngrohtë me vaj ulliri siç e tham ose çdo gjë tjetër metoda po. Imobilizimi themi ne, mundohemi që marrim një suport
për kyçin, të rast për shkak të flasim për gjurin, ai suport për gjurin që ta mbajmë në pozicion, po themi në ekstension, deri në momentin që pushon dhimbje, se nuk na intereson që ta mbajmë atë artikulacion për kohë gjatë të palëvishëm. Të palëvishëm sepse kemi pasoja të tjera pas të mbrapa. Pra kjo është mënyra e parë. Mënyra e dytë, nëse me këto që po themun që është faza e parë, nuk arrim, po themi, një stabilitet, një stabilizim të gjendjes. Heqjen e dhimbjes, uljen e të ejturës, rifitimin e lëvizjeve, pastaj metoda e dytë është bërja disa injeksioneve në gjuhë. Një prej tyre është injeksioni në gjuhë i glukozaminës. Glukozamina, po themi, është një element i rëndësishëm i kartilagës i kyçit, po themi strukturave. I kyçit, po, dhe ne mundohemi që me injektimin brënda në kyç të kësaj lloj substance, të mundohemi të riparojmë. Po, gjithsesi nuk është, sepse ajo ka dhe efektin përveç të riparues deri diku, ka dhe efektin antiinflamator. Ose përdorimi i kortizonikëve intraartikular. Kortizoni është një antiinflamator shumë i fuqishëm. Përdorimi intraartikular, në këtë rast është lokal, bën qetësimin e inflamacionit. Kjo është pasojat e po themi të përgjithshme dhe sistemike që Nuk po flasim për përdorim sistemik kortizonit, sepse efekti sistemik kortizonit shumica njerëzve i dinë, domethënë kjo obeziteti nga kortizoni, që përfshin fases lunata, kupton. Domthonë injektimi lokal nuk është se ka. Injektimi lokal është i preferuar, por që edhe kjo normalisht varet edhe nga mjeku realisht, se ka mjek që e preferojnë, po ka mjek që nuk e preferojnë, domthonë sepse ka dhe efektet vetë. Varet eksperiencës normalisht. Pastaj zgjidhja përfundimtare realisht, zgjidhja përfundimtare është protezimi. Besoj që protezimin mund të flasim ndoshta pak më vonë, më me detaje. Atë shikues të nderuar, do të bëjmë një ndërprerje të shkurtër dhe rikthehemi sërish në pjesën e dytë të emisionit. Atë shikues të nderuar, jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë të emisionit. Do ta vazhdojmë bisedën me doktorin dhe do të flasim për trajtimin. Doktor, pak më sipër folëm po themi për trajtimin medikamentoz me mjekime. Trajtimin nëse mjekimet nuk arrin, po themi ta menaxhojnë situatën. Trajtimi kirurgjikal si procedohet, si bëhet? E cëtova dhe më parë që, domethënë, strategjia e trajtimit ishte, siç e përmenda, me fillohet me një, po themi, një stil ndryshimi i stilit jetesës. Trajtimi medikamentoz, trajtimi me, po themi, me këto injeksionet në artikulacion, përgjithsisht këto i përdorim të artikulacionin gjurit më shumë. Më të shpeshta. Por zgjidhjen përfundimtare realisht e bën kirurgjia. Dhe zgjidhja përfundimtare është në disa forma fakt. Një formë është ose pastrimi i kyçit, formë shumë e lehtë, po themi, me artroskop ose me kirurgji të hapur për pastruar ato osteofitet, ato mbetet kockore, kockëzimet që janë bërë përpara. Edhe ndoshta një pastrim shumë të lehtë sipërfaqe artikulare e të kyçit që deri diku edhe mund të japë lehtësim të simptomave, por nuk e ka zgjidhur akoma problemin, sepse sipërfaqja artikulare gjithsesi mbetet e dëmtuar, po themi e plastaritur e kapsuar të goditjen e vet. Ndërkohë që zgjidhja përfundimtare realisht e bën protezimi. Me protezim çka kuptojmë, të ndrojmë plotësisht kyçin, ëh. Do thonë ta zëvendësojmë ato me pjesë metalike, po jo me metalin e zakonshëm që njerëzit dinë, po flasim për një metal special i cili nuk oksidohet, që është i fort dhe deri diku imiton funksionin e artikulacionit së kyçit të rast, por edhe funksionet e kockës. Pra, të ketë stabilitetin, të ketë qëndrueshmërinë, ketë peshmbajtjen, lëvizmërinë e gjithë më radh. Nëse do flasim për kyçin e këllkut ose kokës së femoralit, që është, po themi, protezimi më i zakonshëm që bëhet në kirurgjinë ortopedike, i bie që kyçet zëvendësohet i gjithë me një protezë. Protezë, po. Që ka dy elementë, ka acetabulin të rast, flasim për këllkun, që është pjesa ajo gropa, pjesa e foles, që është në bëqin, dhe pjesën e kokës e femur, që femuri është kosa më gjatë dhe kofshës, është pjesa më e sipërme ose proksimale, themi ne. Edhe zëvendësohet ajo me një, po themi, me një pjesë metalike, e cila inkorporohet me kockën dhe në të njëjtin kohë bën të njëjtin funksion, po simulon, po themi ne, imiton
në mënyrë deri diku perfekte, ky qenë original. Normal, dhe normalisht, me vendosjen e protezës, pretendohet, sepse ka raste nga herë që mund mos shkojë edhe protezimi, po. Por që kjo gjë pon që të zëvendësohet kyçi i dëmtuar me një kyç të ri i cili kryen të njëjtat funksione, pra qëllimi është që të rifitojë të njëjtat funksione që kishte më parë, domthonë, dhe personi të fillojë jetën e vet normale. Gjithë ky është qëllimi. Sepse ka njerëz që duke pasur të lloj osteoartriti me shkop për shkak të dhimbjeve, nuk gjejnë dot shkallët, nuk bëjnë dot punët normale dhe zëvendësimi i kyçit original me protestë rast, bën një lloj, po themi një lloj pavarësie i kthehet jetës normale, ky është qëllimi. Dhe rasti i protezës është momenti që pacienti bën protezën, supozohet që të nesërmen duhet ta ngrem në këmbë, domethënë ky është qëllimi. Duhet të vis, po. Patjetër. Ky është qëllimi. Qëllimi është që të rifitoj jetën e vet normale. Cilat janë, po themi, disa prej grup mosha më frekuente që i nështrohet ti trajtimi? Përgjithsisht, moshat më aktive. Moshat që normalisht kërkojnë protezimin, janë moshat, e tha, mosha e tretë është ajo që realisht është kandidati më i mundshëm për protezim. Në moshat, po themi, e mesme dhe duke i afruar të tretës, është normalisht duhet bëhet i lloj bilanci. Domethënë, ja vlen ta bëjmë tani protezën apo ja vlen ta bëjmë pak më vonë? Për arsye shumë thjesht. Thuhet që një protezë jetë gjatësia mund ta ketë deri në 15 vjet. Por që kjo realisht kjo është maksimumi në kushte ideale. Kjo do ishte fantastike nëse do arrinte 15 vjet. Unë vetëm një rast kam pa që ishte një zonjë që kishte 27 vjet që e kishte protezën. Nuk e kishte ndryruar. Fare, domethënë ishte rast shumë i mirë, edhe rasti shumë i bukur për t'u parë. Dhe erdhi realisht spitali, erdhi jo për ndryru protezën, po erdhi sepse kishte thyer kofshën ose femurin. Domethënë bëri një operacion për këtë gjë. Por ne po them që normalisht mosha që është më kandidatë është mosha e tretë, por moshë e tretë aktive dhe që mund ta përballoj operacionin. Sepse supozohet që nuk është vetëm ana teknike, për shumë, në ana ortopedike është një procedurë rutinë që bëhet për ditë. Jo gjithmonë është e lehtë realisht, sepse ka raste e raste, por që është diçka që realizohet mirë. Mirë po, po themi, bilanci fizik total, po themi, gjendja e përgjithshme e pacientit është ajo që vendos përfundimisht nëse mund ta përballojë operacionin ky ose jo. Kështu që është e diskutueshme. Do thonë, nuk ka pacient që ngjan pacientin, do thonë, pacient të ndryshëm, çdo pacient ka historinë e vet edhe strategjia për pacientin, për secilin për pacientin është e ndryshme. Po. Pas operacionit sa kohë zgjat, po themi, periudha e rikuperimit apo e përmirësimit të gjendjes? Mbas operacionit, siç e thashë më përpara, pacienti normalisht që të nesërmen, mos them që 6 orë mbas operacionit, po them të paktën që të nesërmen duhet filloj fizioterapia. Fizioterapia konsiston fillimisht me ushtrime izometrike, i themi ne, pa lëvizje të mëdha të kyçit, po thjesht tonifikim muskulaturës dhe mos themi që të nesërmen duhet filloj dhe ngritja në këmbë. Po themi me patërica rrethore, ato që mbajnë. Po, pacienti në ndihmën e fizioterapistit jo vetëm, më thon bën ato lëvizjet e para, qoftë kyçit nëpërmjet pasive ose aktive, pasive me ndihmën e fizioterapistit ose aktive lëvizja. Që sa i arrin të përballojë se deri diku është gjithë plagë dhe ka edhe dhimbje gjithë me radhë. Mirë po, për 6 javë është i detyruar që të mbajë ka të detyruar të mbajë patericën, po themi, rrethore, dhe mbas 6 javëve, qoftë se grafikisht shikojmë që çdo gjë është mirë, bukur, gjithë me radhë, nuk ka më dhimbje, gradualisht vjen dhe i kthehet jetës vetë normale, po e rëndësishme është që me protezim të nesërmen je në këmbë, po. Kjo është e rëndësishme. Kjo do të thotë se është një pikë, po themi, nëse pacienti do ishte në kushte pune, është edhe një... Shiko, kjo është shumë e rëndësishme ana psikologjike e pacientit. Kur ai e di që nesër më është në këmbë,
shumë më mirë psikologjikisht e ditë pakten, ai thot me patërisa, patërisa, po unë po eci vetë. Po. Dhe me thonë, momenti që ai në fillon në ndjen, vetëm dhimbje në plagës dhe nuk kam ato dhimbje të kyçit, pra kur lëviz kyçin, dhe kjo është një shtys tjetër, akoma më e fort psikologjike që thot, bëra mirë që e ndërmora këtë hap. Kështu që... Po themi pas përmirësimit disa javor edhe heqjes së patërisave, a duhet të rikthehet për konsulta, kontrole? Në momentin që pacienti nuk ka asnjë lloj shqetësimi dhe e ndjen veten mirë, realisht, pastaj mbetet në dorë pacientit, kupton? Nëse dëshiron të vijë ose jo. Megjithëse brenda 6 javorit të parë është i detyruar që ta shofi mjeku, ose më mirë edhe brenda 3 muajorit të parë. Do të thonë derisa konsolidohet plotësisht dhe ai të rifitojë atë pavarësinë vet absolute. Apo themi pa që nevojat për dorë patëricën, ba deri në momentin që ka atë patëricën në dorë, e mirë është që të vijë që ta shohim ne. Kështu. Një pikë e rëndësishme është fakti edhe aktiviteti fizik. Duhet merren po themi aktivitet fizik në raport me si ishin përpara apo pacientët me protezim apo me, jo pacientët me protezim po. Mbas protezimit. Ideja është këtu që, duke qenë se ti ke një diçka diçka artificiale aty. Nuk po flasim që të bëj aktivitet sportiv, po të bëj ecje. Ecje po. Po vrap, po themi ngritje peshash, e gjërat që rrezikojnë realisht, që rrezikojnë që të rrëzohet. Do të thonë është diçka që edhe duhet t'i kufizoj realisht. Pa, ne po flasim që t'i kthehet jetës vetë normale, po jo që të bëj, po themi, të bëmi sforcë fizike të mëdhaja, siç mund të jetë aktiviteti fizik i rënd. Flasim për ecje normale, jetë normale, jetë normale pa shumë sforcë. Kjo është ide. Sepse po flasim për mosha të treta më shumë, që supozohet që për shkak të pleqërisë, nuk e kanë më atë fuqinë fizike për të bërë atë që kërkojnë të bëjnë. Mirë po, nuk, protezat i vendosin edhe mosha pak më të reja, që janë mosha aktive që janë dhe në punë. Kjo është e pyetja, po. Kështu që nuk është vetëm për këto, ato normalisht do bëjnë aktivitetin vetë fizik, do bëjnë natë, po themi, do bëjnë ecje, do punojnë, në këto ngjitje shkallësh, pa tjetër, janë gjëra që prandaj bëhet si protezim që ta rifitojë jetës vetë normale. Po. Një pyetje në fakt është, në rastet, po themi, një pacient që ka vendosur protezë, po për një arsye ose për një traumë, dëmton, po themi, krahun tjetër. Shifet e arsyeshme të bëhet edhe protezimi i anës tjetër, apo... Po, pa tjetër, në që pësë është e nevojshme që të protezohet, nuk është se kanë dikë problem, është, fakti që ka bërë... Jo, ka njerë se protezojnë të dyja anët. Po. Jo se kanë qef ato, këpëton, po, sepse gjendja vetë fizike po. Është... ja kërkon. Kështu që nëse është e nevojshme që ai ta bëjë të anën tjetër, do ta bëjë. Shikoj tani, pa ne thash, e përmenda edhe herë atë fjalën përpara që kultura shëndetësore ka të bëjë shumë. Pyetja e parë që mjeku i bën pacientit thotë, çfarë kërkon ti? Çfarë kërkon ti nga? Dikush thotë, unë kërkoj pavarësi absolute siç ishte më përpara. Atëherë zgjidhja është kjo. Ka të tjerë që thon falë. Ka të tjerë që thon që emo paktën bëhet punë mirë, kupton, punë mirë. Dhe dikush thotë, unë s'do ta operoj, thotë, kupton, mjafton që të më qetësojnë pak dhimbja. Do marr një shkop, thotë ai, një patërisë, kupton, dhe do bëj ato punë të mia, nuk kam ndërmend, nuk pretendoj më shumë. Ti na shtron po ndërvirs. Atëherë, unë si mjek nuk mund të, po them, të insistoj, të them që ore duhet ta bësh se s'bën. Jo, pacienti vetë. Doktor, unë du maksimumin. Maksimumi është kjo. Po unë du deri këtu. Okej. Okay, deri këtu, kupton. Meqenëse nuk është se bëhet kështu, po jemi në kushtet e Shqipërisë, realisht. Edhe po flasim për një realitet, për realitet në cilin jetojmë, nuk është se... Me qenë se jemi edhe në fund të minutazhit ton, bëj një farë, po themi, një përmbledhje të disa këshilla që mund t'ja drejtojmë publikut. E mirë është që të bëjmë një rezume, se, dhe më thonë, në i kohë kaq shkurtër është marrë kaq shumë informacion. Normalisht. Kam përshtypjen që po të kishte njerëz që kërkonin të flisnin, domethënë të bënin pyetje, do ishin shumë para pyetje. E vërtetë, po flasim për osteoartritë, ose po flasim për pezmatimet e kyçeve. Dhe folëm më shumë për pezmatimet e kyçeve në terren traumatik. Dhe në terren të moshës, po themi ne, pra të konsumit nga mosha. Moshës, po. Dhe po flasim për këtë, folëm që, domthonë kemi dëmtime sipërfaqe artikulare, për shkak se
sistemi, ose më mirë, ky ekuilibër i gjenerim-degenerimi i këtyre sipërfaqeve tubulare, me kalimin e moshës fillon dhe kalon në favor të degenerimit dhe pamundësisë së organizmit për ta riparuar atë dëmtim që ndodh në kohën e dur. Dhe po themi dëmtimi takon dëmtimin. Do të thonë, një dëmtim i mëparshëm i cili nuk është riparuar si duhet, vjen tjetër. Vjen tjetër, do të thonë kjo hapa sapi dhe me kalimin e kohës dëmtohet sipërfaqe artikulare, dëmtohet kocka poshtë sipërfaqe artikulare. Pastaj fillon inflamacioni, pesmatimi, fillon etja e gjurit ose cili do për kyçeve, po marrim gjurin si model, fillon dhimbja, fillon pamundësia për ta lëvizur edhe në këtë kohë nga i pavarur që ishe bësh, je i pavarur, nuk ke nevojën e tjerëve për gjithë mëra. Dhe në këtë moment i detyrohesh të vish te mjeku për të marrë një diagnozë përfundimtare dhe një strategji trajtimi. Dhe përmendëm që një nga strategjitë e trajtimit fillon me ndryshimin e një stili dietese, thamë ne. Para rënja nga pesha, e dyta duke imobilizimin, po themi, i artikulacionit për aq kohë sa ka dhimbje, në momentin që pushon dhimbjet, rifillon lëvizja, mbajtja me e gjymtyrës lart, po themi, me qëllim që tulet e hetura, mbajtja me kompresa të ftohta, në momentin që kemi këto dhimbje të mira, që mos kemi aktivitet fizik, po themi, as fizioterapi, as ushtrime fizike, sepse të gjitha këto na acarojnë, po themi, na agravojnë situatën. Në momentin e parë që me medikamente që përdorëm, me këtë stilin e tezës, dhimbje pushon, atëherë ne mund të fillojmë një, po themi, një ndjekje ose fillojmë disa ushtrime fizike për të forcuar muskulaturën, realisht, pa duke pasur muskulaturë të fuqishme, bëjmë mundur që ky kyçi mos të baj gjithë peshën trupore, por një pjesë e tyre të kalojë te pjesa muskulare, kupton? Por kjo gjithmonë në momentin që pushon dhimbje. Në momentin që kemi dhimbje, stop të gjitha lëvizjeve. Në momentin që pushon dhimbja, fillon me aktivitetet tonë normale kështu më radh. Dhe përmendëm që një nga trajtimet përfundimtare pastaj është kirurgjia, nëse nuk arrim ta dominojmë, po themi për i koll gjatë me medikamente dhe me ndryshimin e stilit dietese. Sepse thamë që është diçka kronike, që riakutizohet, që nuk shërohet përfundimisht, qoftë edhe me të gjitha medikamentet që përdorim. Doktor, faleminderit që ishit me ne. Ishte kënaqësia ime, faleminderit juve për ftesën. Atë shikues të nderuar, kemi ardhur në fund të këtij emisioni, duke ju falendëruar për vëmendjen, do të shihemi në emisionin e ardhshëm. Deri atëherë, mirupafshim.